إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركهم للمحجة البيضاء ليلها كنهارها لا زيغ عنها إلى هالك فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وبعد فلندريم الله لما ضرور تبارك وتعالى dhe bim salavat i pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam dhe mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata të cilët ndjekon dhe trasojnë rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Pastaj vëllezër musliman, jemi në fillim të pushimeve verore. Vetë sa kanë filluar këto pushime dhe njerëzit thuaj se të gjithë njerëzit, tjetër biset nuk dëgjën në mes tyre, vetëm se si t'i kalojnë këtu pëshime, dhe ku t'i kalojnë këtu pëshime, vërore. Natërisht opcioni i parë, i pjesës absolute të popullit ton, anë se këtu pëshime dohet kaluar diku në Bregdet, qofë në Durrës, në Ulqin, apo Gjetiu. Shumë njerëz nuk janë në gjendje me dalluar të mirën nga e keqja, të dobishmen nga e dëmshmja. Shumë njerëz peshojen me të cilën i mbasin gjërat, i vlerësojnë nuk e kanë në vend të duhur. Shumë njerëz, e mirat e ta, e dobishmja për ta, është ajo që atyre u amërmendja, apo u akërkon një pëshë i tyre. Për ta është e mirë, pambarësisht, se sa është e përputhur me Koranën dhe me Sunetin, sa është dakorta e fjala po vepër me shëriatin e Allahut. Kryesoria, neve për ne e kana, e ëmbël për duket, dhe mendje për në mërë se është e mirë, dhe kaqë, dhe duhet jetë si e tilë e mirë. Ata njerëz pëshojnë e kanë në vend të gabuar, ndërsa për islam, apo për muslimant, peshoja është ajo qka Allahu ka thanë se është e mirë, apo pejgamberi ti sallallahu aleyhi wasallam, ajo qka është një përputhshmëri me ligjin e Allahut, e jo qka thot mendja, dhe jo qka kërkon e pëshion, por qka thot Allahu, dhe që ka thëtë Resulullah, sallallahu aleyhi wa sallam, për atë arsye thëtë Allahu, o ma kanë li mu'minin wala mu'minetin, idha qadë Allahu wa Resuluhu, e jekune lëhmu li khijërëtu min emrihim. Nuk meritan, e asë nuk javlen, dhe asë nuk udzem, asë i besimtar e besimtare,